Kena plot shok, po. E, do në betë me matë së po. Po, do në. Normal be dhe ai këtu folet gjithë, po. Në Ramazan nuk del më duket për dhe. O, ngani be një, ngani be se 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 kish një hall t'madh më ka bo me fol vetë me veti valla. A e din motrën që e ka të fejume. Po. Edhe i kishin pas miqt, sikur i thirrën neshti, pa një 2-3 net, ku e di kur tha, një iftar. Edhe ato shty sy intereson me vëlla ative, janë feju. Edhe Arton kishin da vade për një muj dit me e përcjell motrën. Ish ngushtu njeri, kishin met për kurkun hiq, edhe e dini ai si e voni nanën në operacion, tha çka patëm, tha keq aty në shkun. Beso, keq aty na konë ult. Më ka bo me fol vetë me veti. Po isha kena mu mërzit tash. Kejt kena me përcjell motra, kena përcjell motra. O Artan, nuk o puna aty. Puna është, a, zero kishin metën. Valla po. Pasha zotin po. Shumë e mërziti. U mërzit edhe mu, valla. Ma një ka të drejtën, ma që ti pse s'jam të po. Ajo ngotë kemi në Ramazan, ti flen, ti e gjumar, ti flen si arush. Po vaj garëgji është, që të edhe mu më boni, Ka që di, valla.